Përshëndetje gjithëve. Tani që u kompletuam dhe jemi gjithë këtu, mund të fillojmë. Si drejtoresh ekzekutive e Kongresit Rinor Kombëtar, ju uroj mirëseardhjen konferencën tonë, gjithë trinjve, të gjithë punonjësve rinor, gjithë drejtuesve të organizatave dhe përfaqësuesve të institucioneve, Bashkisë Tiranë dhe të 12 bashkive tjera në Shqipëri. Mirë se erdhët dhe gëzuar ditën e rinisë. Normalisht kjo është një ditë e dedikuar për një grup të caktuar njerëzish, për të rinjt, për ata që e duan rinin, për ata që ndjehen të ri. Normalisht duhet ketë edhe një sens festiv si ditë, përveç se kritik. Mirë, po këto kohët e fundit është bërë e vështirë entuziazmi edhe kënaqësia apo gëzimi i madh edhe për shkak të situatës që kemi kaluar si vend këto kohët e fundit dhe jemi ende në atë situatë. Duke qenë se po ju referohem kësaj pjese, dua të falenderoj të gjithë ata të rinj që unë jam në dieni, që kanë qenë në punë, në terren, me vullnetarët, me institucionet, me grupet, cilat kanë qenë të gatshme për të ndihmuar në situatën e tërmetit dhe pasojat, dhe kanë vendosur për të gjitha peripecive dhe për të gjithë situatës të bashkohen sot këtu. Ne kemi qenë në diskutim dhe në mëdyshje nëse duhet të zhvillojmë këtë konferencë. Megjithatë, duke marrë parasysh punën e madhe që është bërë gjatë gjithë vitit dhe mundit që është hedhur për rinin, vendosëm të mblidhemi gjithë së bashku këtu dhe të kremtojmë në një farë mënyre arritjet, të projektojmë të ardhmen dhe të tregojmë që jemi të bashkuar. Konferenca e sotme do konsistoj në disa momente, në disa aspekte. Pikë së pari edhe unë gjej rastin që t'ju njoftojnë në emër të Kongresit Rinor Kombëtar dhe në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës, marrjen e titullit Tirana kryeqyteti i rinjve për vitin 2022. Ky titull është shoqëruar me entuziazëm dhe me punë nga fillimi dhe deri në marrje e tij dhe do pasojë deri në implementim. Ka qenë një punë kolosale që është zhvilluar në bashkëpunim me institucionin e Bashkisë, një punë që mbart frymën rinore, një punë në cilën shumë profesionistë të rinj dhe të rinj janë angazhuar dhe është një merit dhe një fitore e të rinjve mbi gjitha. Do kemi kohë përpara për ta eksploruar dhe për ta bashkë implementuar. Dhe besoj Kryetari I Bashkisë Zoti Erion Veliaj do i thotë dy fjalë për titullin. Mirë, po as ne nuk na u dha mundësia ta kremtojmë dhe ta festojmë siç duhet, sepse ndodhin gjëra të cilat nuk janë dorën tonë dhe ne duhet jemi 100% aty ku është emergjenca dhe ku është nevoja. Konferenca e sotme ka në fokus lançimin e strategjisë 4-vjeçare të Bashkisë Tiranë, një strategji e dedikuar për të rinjt, një strategji që mbulon disa fusha, disa sektor, një strategji që është projekcion i nevojave reale të të rinjve, por dhe kapaciteteve që Bashkia e Tiranës ka dhe ofron në bashkëpunim me aktorët e tjerë, duke kanalizuar gjithë energjinë, investimet, forcën, kapitalin human për ta bërë rinin e këtij qyteti më të zhvilluar, më të përfshirë, më aktive dhe më përfaqësuese, më të denjë. Gjithashtu në pjesën e dytë kësaj konference ne do diskutojmë më në thellësi për 12 plane lokale veprimi të zhvilluara me 12 bashki të tjera në rang kombëtar. Dhe do kemi mundësi që në vazhdim të shtrim punën dhe të shtrim dhe bashkëpunimin. Pa ju marrë shumë kohë dhe duke ju falenduar të gjithëve për kohën dhe për respektin që keni treguar për eventin e sotëm, i kaloj fjalën drejtoreshës ekzekutive për zyrën e Tiranës të Fondacionit Friedrich Ebert, fondacioni partner i Kongresit Rinor Kombëtar që në gjenezë, që në themelim dhe mbështetës i ndërtimit të këtyre strategjive. Zonja Stine Klapa.
We support youth work all over the world, and we've been doing this here in Albania for quite some time now. Ne të fondacionit mbështesim shumë punën dhe rinin në të gjithë botën dhe në Shqipëri kemi disa kohë që e bëjmë këtë. We believe this is very important, and also that both the youth strategy of the city of Tirana and the local youth action plans are essential documents which will be crucial to enable participation and to open up equal opportunities for all young people. Ne besojmë se strategjia lokale e rinisë në Bashkinë Tiranë, por dhe planet e veprimit për rinin në 12 qarqet janë dokumenta esencial për punën e rinisë në të gjithë vendin. Sorry, I have a cold, so I'm also not so energetic today. I'm sorry. Kërkoj ndjesë sepse nuk jam shumë mirë sot për shkak të ftohërës. But still, I want to talk a little bit about why FES is supporting youth work and the different fields that we do this in. Do të flas pak pse ne si fondacion e mbështesim punën rinore dhe që ne I kushtojmë shumë rëndësi. The first is political education. E para është edukimi politik. Political education is actually instrumental for any society to facilitate the critical but constructive participation of its citizens. Edukimi politik është shumë I rëndësishëm për të... Sorry, can you please repeat? So political education is crucial for any society. Është shumë I rëndësishëm për çdo shoqëri. Because it facilitates the critical and constructive participation. Sepse faciliton përfshirjen konstruktive dhe kritike të shoqërisë. And I'll be a bit quicker then. So our goal is that young people are able and ready to participate actively and take over responsibility. Do të thotë që të rinjt kanë mundësi të aktivizohen në mënyrë aktive edhe të marrin përgjegjësi mbi vete. And this is something all of you that are here today do, and I would like to thank you for doing this. Kjo është diçka që ju të gjithë që jeni këtu sot e bëni dhe do doja t'ju falenderoja për këtë. I'm sure you could have do other things on a Sunday morning, and I found it very encouraging to see you all here. Jam e sigurt që ju keni pasur plane të tjera për të bërë sot si e diel që është, por ju falenderoj dhe jam shumë e lumtur që jeni të gjithë këtu. And second, so beside political education, secondly, FES also supports self-organization of the young people. Sektori I dytë që ne mbulojmë është organizimi mbështetja organizatave rinore të... We think that the National Youth Congress is a very important organization, network and platform. Dhe ne mendojmë që Kongresi Ndërkombëtar është një organizat shumë e mirë dhe një network shumë I mirë të cilën e mbështesim. I know that many people believe that they know exactly what young people want. E di që shumë njerëz besojnë që ne dim pikërisht se çfarë të rinjt duan. And we don't think that we know what young people want. We only know that they want to speak for themselves. Në fakt ne nuk e dim këtë gjë, nuk dim se çfarë të rinj duan, por ne e dim me siguri që ata duan të flasin për veten e tyre, të ngrenë zërin për vete. And therefore NUK and the many initiatives and people that are part of it are so important, and we're actually amazed to see how it is growing not only in size but also in relevance and importance. Ajo që ne na bën akoma më të lumtur është të shohim se si përdit kjo gjë tek të rinjt rritet dhe se sa ato Can you please repeat the last word? Important? No, so we are amazed to see it growing, not only in size but also importance and relevance. Ata rriten çdo ditë edhe rëndësinë që ata I kushtojnë. And third, and this is why we're here and why we think today is so important, we believe that policies need to be in place to open up opportunities for young people. Dhe treta është pikërisht ajo që ne jemi mbledhur sot, besojmë se politikat janë pikërisht ato që do të ndihmojnë të rinjt për të qenë së bashku. This is, for example, very important in education and in the job market. Kjo është shumë e rëndësishme në edukim dhe në vendin e punës, në tregun e punës. But policies are also very important to open up space to participate. Por politikat janë gjithashtu shumë të rëndësishme për të hapur hapësirë në mënyrë që të rinjt të përfshihen. So it's not important enough for the youth, for young people to feel able and ready to participate and wanting to take over responsibility. Nuk është e rëndësishme për të rinjt që vetëm të përfshihen, por gjithashtu të kenë dëshirë të marrin mbi si
për vete përgjegjësi dhe të bëhen pjesë e politikave. You also need to be given the space to do so. Ne duhet gjithashtu t'ja mundsojmë këtë hapësirë që ata ta bëjnë. And here policies and the institutional framework are of course of great importance. Dhe këtu politikat dhe legjislacioni janë gjithashtu shumë të rëndësishme për ta bërë këtë. And so is the support by municipalities, by the local level, but also the national është level. suporti nga bashkitë dhe nga institucionet lokale. And I will not talk about the content of the youth strategy or the local action plans today because we will hear a lot of it about it later, but I'm happy that we could support the elaboration of. Unë nuk do të flas konkretisht për planin e veprimit në 12 qarqet e Shqipërisë sepse do ta bëjmë pak më vonë, por jam shumë e lumtur të them që ne e suportojmë atë plotësisht. And I know it's a lot of work, so thank you everybody who's been involved for contributing to these plans. E di që është bërë shumë punë, kështu që faleminderit të gjithëve ata që janë bërë pjesë dhe kanë kontribuar në zhvillimin e këtyre planeve. Having said all this, I cannot speak without saying something else in addition. Nuk është që kam diçka tjetër për të shtuar për këtë pjesë. So these formal ways of participation and engagement are extremely important and they make a great difference. Këto forma formale të përfshirjes janë shumë të rëndësishme dhe bëjnë një diferencë shumë të madhe. Nevertheless, don't feel restricted or limited only to them. Sido që t'jetë mos u ndjeni të limituar nga kjo gjë. Especially if they're not granted in a way they're supposed to be. Edhe nëse janë në një mënyrë që ndoshta nuk është ashtu siç duhet. Because having an action plan does not necessarily mean that all actions are actually happening or are made possible. Sepse duke pasur një plan veprimi nuk do të thotë domosdoshmërisht që i kemi të gjitha veprimet siç duhet apo gjërat po shkojnë siç duhet. So you need to be checking on them and you need to demand that these actions actually happen or are allowed to happen. Dhe ju duhet her pas here të kontrolloni këto plane veprimi dhe të siguroheni që këto realisht do të implementohen. And I think the job of young people is also to go beyond these formal arrangements. Dhe besoj që puna e të rinjve është të shkojnë përtej këtyre politikave formale. So these days there's again a lot of talk about Greta Thunberg because the COP25 is happening in Madrid and you all know her and her school strike. Së fundmi besoj që keni dëgjuar shumë të flitet për Greta Thunberg për nismën që ajo ka marrë për klimën. So you know, she's just one example of how a young person brought about an important change by using exactly the opposite of the formal procedures. Ky është vetëm një shembull se si të rinjt ngritën zërin e tyre duke përdorur pikërisht të kundërtën e politikave formale, e gjitha formaliteteve domethënë që ekzistojnë. I know this is not easy and it requires a lot of courage. E di që kjo nuk është diçka e lehtë dhe kërkon shumë kurajo. But I cannot emphasize enough how important it is. Por nuk mundem ta theksoj aq sa duhet se sa e rëndësishme është kjo gjë. Sometimes you need to test the boundaries that are set and go new ways even if they're not foreseen by the institutions. Ndonjëherë na duhet të shkojmë përtej barrierave që na vendosin dhe të gjejmë mënyra të reja. So please keep this in mind because your society, your communities, they need especially this to see positive change happening. Ju lutem mbajini këtë në mend sepse shpesh herë na duhen këto mënyra në mënyrë që ne të shkojmë dhe të kërkojmë të gjejmë në ndryshimin në komunitetin kohetar. So I don't want to take more of your time, but I would like to thank you all for coming today. Nuk dua të marr më shumë nga koha juaj, por dua t'ju falenderoj për kohën sot. And again, I would like to thank everybody who was involved, has been involved in elaborating on the youth strategy and the action plans. Dhe sërish dua të falenderoj të gjithë ata që janë përfshirë në zhvillimin e strategjive dhe planeve të veprimit. Dafina and our dear partners of the National Youth Congress. Dafina si pjesë e Kongresit Rinor Kombëtar. And of course, Mayor Erion Veliaj for your great support. Kryetarin e Bashkisë Erion Veliaj. For your great support for the youth cause and not only in the youth strategy but in general for supporting young people in the city of Tirana. Për kauzën e rinisë që ai mbështet aq shumë dhe gjithashtu për punën që ai bën në Bashkinë Tiranë. And having said this, I would like to invite you now to also address us. Të ftoja tani, faleminderit.
Mi përshëndetje, mirëmëngjes gjithë, edhe një falënderim veçantë për gjithë ata që na mblodhen sot në 8 dhjetor për ditën e rinisë, për të folur për diçka që shumë afër zemrës tonë, që janë çështjet e rinisë, që është plani ynë për Tiranën 2019-2023. Edhe të falenderoj Dafina gjithë kolegët e tjerë që u përfshin, që nuk e shtyt edhe nuk e anulluat këtë. Ne vërtet kaluam një moment shumë të vështirë, por ne nuk jemi viktima, ne jemi mbijetues të një fatkeqësie, ne patëm një moment për zin, patëm një moment për emergjencën, tani duhet kemi një moment për rimëkëmbjen. Edhe rimëkëmbja nuk është vetëm me ndërtesa, po dhe rimëkëmbja e jetës formale, rimëkëmbja e rutinës, rimëkëmbja e këtyre takimeve, rimëkëmbja e aktiviteteve të fundvitit. Sepse unë besoj që kombet që ngrihen shpejt kanë kombe të ardhme. Janë kombe me të ardhme. Kombet që mendojnë gjithmonë si viktima të fatit, të natyrës, të fqinjve, të luftrave, të pushtimit, të tsunamit, të tërmetit, të përmbytjes, jetojnë tërë jetën me psikozën e viktimës. Ne nuk jemi viktima. Dhe fakti që kanë qenë djem dhe vajza të rinj të këtij qyteti, që kanë qenë të parët, jo vetëm në operacionet e ditëve të para, ku kanë ndihmuar, jo vetëm në operacionet e qendrave të emergjencave, po dhe tani teksa flasim, o janë diku duke gatuar, o janë diku duke përgatitur paketat ushqimore, o janë diku duke instaluar një kanë të gjithë dashamirësinë, mirënjohjen dhe respektin tonë dhe bravo ju qoftë për një fund fantastike që është bërë nga të rinjt në këto ditë të emergjencës. Se vlerësoj jashtëmase dhe meritojnë gjithë një duar trokitje pavarësisht se nuk mund të jenë të gjithë bashkëmen e sot. Edhe ka qenë një sa ka qenë pezmatuse, sa ka qenë trishtuse gjithë ajo që ndodhi, aq edhe ka qenë inkurajuese. Shikosh djem dhe vajza, mbaj mend kur kemi pasur kriza në të ardhmen, ishin ekskluzivisht huajt. Ata që merreshin me gjithë operacione, ata që shpërndanin ndihma, ata që shkonin në fshatin më të largët, ka qenë realisht një bekim të shikosh se si çuna dhe gocat tanë, që patjetër kanë mësuar si bëhet në vende të tjera, patjetër që kanë parë se si menaxhohet me gjakftotësi, pa panik një situatë e tillë, edhe që sot kanë qenë në fakt ata që kanë drejtuar shumë prej këtyre punëve. I kanë parë deri në fshatin më të largët të Tiranës, edhe në Zallbastar, edhe në fshatrat e thellë të Zallherit, duke instaluar një çadër, duke ndihmuar një familje që të dislokohet në një qendër të emergjencave, kanë parë mjek të rinj, zjarfikës të rinj, çuna dhe goca që besoj në këtë strategji do duhet të jenë të përfshirë. Ky nuk mund të jetë vetëm një strategji për koleksionin e OJF-ve të Tiranës. Nëse ne nuk përfshijmë dhe gjithë ato organizata me bazë vullnetare, mund të jenë organizata me bazë fetare, mund të jenë organizata me bazë artistike dhe kulturore dhe ndoshta jo le të themi ai takëmi tipik i OJF-ve që aktivizohet gjithmonë për çështje të rinisë. Edhe unë besoj që me këtë rast edhe në këtë emergjencë vlen ajo shpreha, çdo krizë është edhe një mundësi, është edhe një oportunitet për të bërë gjërat më mirë, për të përfshirë më shumë njerëz, për të mësuar nga kaluara edhe për t'i bërë gjërat më mirë në të ardhmen. Sot është një ditë e rëndësishme për Tiranën, sapo njoftova teksa po flis Testine, që ne kemi mbyllur dhe qendrën e fundit të emergjencave që ishte palestra tek Beti Muço. Jo se ka mbaruar emergjenca, ne do kemi qendra sociale, do vazhdoj të bëhet shërbimi, akoma në fshatra do vazhdojmë të çojmë ndihmat. Sot është ditë me diell, por nesër fillon prapë shiu, kështu që do të vazhdojmë të çojmë çadra dimrore, po i kemi mbyllur qendrat e emergjencave pasi u shpërndan dhe 1000 pagesa qerash, se duam t'japim sinjalin që jeta vazhdon dhe ne nuk mund vazhdojmë të jetojmë tërkohën si në rrethim, tërkohën si në luftë dhe tërkohën si në zi. Pse? Njerëzit kanë nevojë për rutinë. Rutina duket si gjë më e mërzitshme. Kur themi u bë rutinë, do të thotë që u bë e mërzitshme. Po keni kujdes. Në momentin e parë që ndërpritet rutina nga diçka si tërmeti apo nga një fatkeqësi, sa na merr malli për gjërat e mërzitshme. Për faktin që çohesh ke njëti krevat, shkon dhe lan dhëmbët te njëti tualet, shkon dhe bën dush ke njëti vend, del poshtë dhe je ke njëti kafe, takon të njëjtit shok, shikon të njëjtit familjar. Imagjino, kjo që quhet rutinë dhe e mërzitshme në ditët normale, sa e vlefshme bëhet në ditët e fatkeqësisë. Edhe ajo që ne menduam është ne duhet i kthemi rutinës. Ne duhet i kthehemi një jetë ku me akomodimin në një shtëpi shumë afër, me shumë gjasa te pallati përballë që nuk u prish në kombinat ose në kino studio, ne sigurojmë që kemi ruajtur ekosistemin. Do të thotë, vendin ku shkojmë në kopsht, në çerdhe, në shkollë, vendi punës, kafjalagjes, komshiu, kushëriu, janë pjesë e këtij ekosistemi. Dhe unë besoj që tani që dam këtë zgjedhje, ne duhet të rikthehemi menjëherë në këmbë. Ka folur me shumë kryetar bashkish. Edhe në Japoni, edhe në Amerikën e Jugut, sidomos në zonat që u prekën nga uragani Katrina,
Dhe thanë, një nga gjërat që kemi bërë gabim dhe që duhet nxjerrim mësim, edhe kur të keni ju problematika të tilla është rifillimi i normalitetit menjëherë. Kur ndodhi Katrina në Gush, shkolla filloi në shkurt 5 muaj. Po 5 muaj heqje e prizës jetës normale, realisht solli një çakordim në gjitha të shoqëri dhe në gjitha të komunitet. Kështu që jam sot shumë i lumtur që filluam kopshtet dhe çerdhet këtë javë, edhe mezi pres që të fillojmë shkollat nesër. Dhe jam shumë i lumtur sot që shoh disa nga senatorët dhe përfaqësuesit kryesorë të qeverisë së nxënësve, edhe të gjimnazeve të përfshirë në këtë proces. Nëse ne të tjerët e kemi luksin të flasim për plane 4 vjeçare, puna juaj fillon për 4 orë. Në qoftë se jeni një senator në Tiranë, nëse jeni pjesë e qeverisë së nxënësve, puna juaj nuk pret 4 vjet, fillon për 4 orë, për normalizimin dhe për përgatitjen e shkollave nesër. Le ta pranojmë, jemi një shoqëri dramatike, jemi një shoqëri që na ka paniku, jemi një shoqëri që mjafton thuash një gënjeshtër në rrjetet sociale dhe ajo merr dhe ty të kap një panik dhe një histeri e paimagjinueshme. Unë e provoj kurrizin tim për ditë, po s'ka problem se u mërzit kryetari I Bashkisë. Po ka shumë problem në qoftë se histeria dhe drama përtej normales ka plon shkollat. Kështu që u kërkoj këtë si punë dhe si mision dhe si fillim I implementimit të këtij plani, si koordinator të gjimnazeve tona dhe për rikthimin në normalitet nesër. Inxhinierët kanë parë 1 herë, 2 herë, 3 herë, 4 herë shkollat. Çfarë është sot tek lista që ne do të botojmë pas pak me Ministrinë e Arsimit? Si shkolla kontrolluar do vazhdojë normalisht mësimi. Çfarë është si shkolla M5 që tashmë e kemi rrëzuar vetë që të mos ishte tundimi për të futur në rënoja dhe për të rrezikuar, tashmë e kemi marrë vendimin. Për 4 shkolla që ne gjithsesi kishim në buxhetin e këtij viti që do I ribënim nga e para, tërmeti thjesht e konfirmoi që po, pas kemi pas drejt se ishin shkolla që nuk mbajnë më pas 50-60 vitesh. Dhe në ato pak shkolla ku ne do bëjmë disa punë që janë merremetime të thjeshta, siç është shkolla ime Sami Frashi, që ka vetëm suvatime dhe lyerje, apo disa shkolla të tjera të Tiranës ku ne do na duhet edhe 10 ditë kohë për të rihapur në janar, thjesht do bëjmë si me 2 turne në një shkollë tjetër dhe do ta menaxhojmë si çdo vend serioz, dinjitos, që menaxhon që kur vjen një krizë përballet pa kaluar në histeri dhe pa kaluar në panik. Ndaj me zi pres që shumë nga çuna dhe gocët që janë këtu, këtë plan që aprovojmë sot për fshirjes në komunitet dhe të angazhimit, ta aplikojmë duke filluar që në orët e ardhshme për të filluar shkollën me sukses nesër. Po filloj jeta pa panik dhe me seriozitet në normalitet në shkollat e Tiranës nesër, kemi hequr një pjesë të madhe të ngarkesës që kanë situata të tilla që tërmetet. Dhe kur pash që filloi normalisht në çerdhe në kopshte me bebe, pa në një hata me të rriturit, u a them këtë se shoh në njëherë që ka më shumë mësuese dhe drejtor që janë më panikaxhin se nxënësit. Kështu që ky është vendi. Sheshi që kemi këtu përballë, po mos ishte për kalamajt, s'do ishte bërë kurrë. Për të rriturit që vdesin për makinat dhe jo për kalamajt, sheshi s'do ishte bërë kurrë pedonal. Po u bë sot se fëmijët kishin më shumë emancipim se sa të rriturit. Kështu që arsyeja pse u a them ju, se mund të kisha bërë sot takime drejtoreshat. Po u a them ju se shoh që ka sot më shumë pjekuri ke rinia jon, që ka pa bot me sy dhe ditë sillet me seriozitet, me dinjitet dhe pa panik, se sa ke disa nga mësuesit që vën kujen përpara se të kuptojnë. Unë e di, në situata të tilla të gjithë duan bëhemi si agroni Instituti Ndërtimit apo Lulieta Bozo. Ky është trendi I ri tani që të gjithë bëhen si inxhiniera, po e di çfarë? Inxhinierët do bëjnë inxhinierët, teknikët dhe ustallarët e bashkisë do bëjnë teknikët dhe ustallarët, nxënësit do bëjnë detyrat, mësuesit do japin mësim. Po I ngatrum këto role dhe secili merret me të gjitha, atëherë jemi një shoqëri disfunksionale. Kështu që nesër kemi një shans të mrekullueshëm të tregojmë që jemi një shoqëri funksionale. Përpara se të vija këtu, edhe më vjen mirë që përputhet kjo që do them edhe me planin, takova një grup të rinj që kishin ardhur për shoqatën e Euroatlantike të NATO-s nga disa vende. Edhe një prej tyre po më thoshte, po kryetari thotë se tani po bëhen 2 javë që ka rënë në tërmeti, thujse 2 javë. Çfarë mund të bëjmë ne që të ndihmojmë? Se mendoni që ne kudo ishim rrugëve duke fjetur nëpër çadra dhe që mund të kishte nevojë për një punë tillë, edhe u pezmatuan kur I thash që sot e mbylla palestrën e fundit dhe jemi rikthyer në normalitetit. Po thash si mund ndihmojmë? I thash, hani drek në restorant Tiranë, blini një suvenir, shkoni bëni shopping. E them me pak humor, por në fakt serioziteti I kësaj teme ka të bëjë me një tërmet që mund të rrezikojmë pas tërmetit fizik, që është tërmeti ekonomik. Qofse njerëzit ndrydhen, qofse nuk konsumojnë, qofse nuk shpenzojnë, qofse nuk dalin nga shtëpia, në qofse nuk punojnë në restorante, qofse nuk punojnë në bare, qofse nuk punojnë në kafenet e Tiranës, qofse nuk ka xhiro nëpër dyqane, atëherë ne shkojmë në një situatë ku tërmeti real është ai që na ndodh fillimisht në kokë dhe pastaj në ekonomi. Kjo nuk duhet na ndodh. Edhe kur mpyesin biznesmen, mori njëri dia tha kam 1000 palë xhinse. Tha shoku, Lali, nuk kemi nevojë për xhinse. Kemi nevojë që ti të punësosh çuna dhe goca trim. Po bëre
bëre këtë, është akti më i madh patriotik që ti mund bësh për ekonominë shqiptare mbas tërmetit. Ndaj dhe më vjen mirë që pjesa mbaj mend nga prezantimi që bëm me Dafinën për finalen e kryeqytetit evropian të rinisë, është pjesa ekonomike. Ne nuk e vlerësojmë sa duhet, po në situata të tilla, ky qytet që ka 4 vite që rritet me 10, 11, 12%, pra me 2 shifra rrit ekonominë e vet, problemin më të madh me tërmetin mund ta ketë tani, nëse ne nuk e marrim seriozisht aktivizimin e të rinjve në ekonomi. Ndaj për gjithë sipërmarrësit që ndoshta ishin me pushime për fundjavën e gjatë dhe janë kthyer tani dhe duan të bëjnë diçka për tërmetin, po ju them, kriza emergjente mbaroi. Po nëse doni të bëni diçka, hapni vende pune. Punësoni çuna dhe goca që kanë nevojë, që duke qenë në punë të mendojnë më pak për tërmetin, të mendojnë më shumë për shoqërinë, për familjen e tyre dhe si mund të jenë dobishëm në Tiranë. Edhe besoj që nëse ne dhe me këtë plan e fuqizojmë temën e ekonomisë tek rinia, tek të rinj të talentuar që mund punësohen, që mund të zhvillojnë dhe të rrisin produktin e brendshëm të këtij qyteti dhe të këtij shteti, duke qenë se shumica e ekonomisë dhe biznesit është në Tiranë, unë them që realisht do kemi përqafuar një krizë për ta kthyer në një mundësi edhe në një oportunitet për gjithë. Jam sot pafund krenar për gjithë skuadrën tonë, e shihni këtu përpara, po është edhe një ushtri pas tyre dhe një ushtri përballë meje që ka punuar për ta bërë aplikimin e Tiranës të suksesshëm si kryeqyteti evropian i rinisë në vitin 2022. Them prapë, është një mundësi e jashtëzakonshme për treguar Tiranën. Kur pyetëm disa nga anëtarët e jurisë mbas vlerësimit, pse në shumicë ishte votuar aplikimi i Tiranës, e di çfarë na thanë? Nuk ishte vendi më i reklamuar mirë. Nuk ishte vendi me më shumë financa. Por ishte historia më e vërtet nga gjithë ato që dëgjuam. Pra, kur nuk na u mundua të shitej një gjë që këtu çdo gjë është perfekt. Jo, ne tham, nuk është perfekt, po është një punë progres. Është një punë progres, është një vend ku të gjithë po përpiqemi. Tani mbas tërmetit ndoshta duhet të përpiqemi 2 herë më shumë, e të punojmë 2 herë më shumë me orare 2 herë më të zgjatura edhe për të rikuperuar ato që humbëm gjatë kësaj fatkeqësie. Po kjo është një mundësi. Edhe ata vlerësuan faktin që Tirana ka shumë sfida, po punohet për ditë për të bërë gjërat pak më mirë. Edhe unë do doja që ta shikonin kështu. Ky plan që prezantojmë sot nuk është perfekt. Nuk është as Bibël, nuk është as Kur'an, nuk e citojmë dot, po është një dokument dinamik që tani për shembull që ndodhi kjo historia e tërmetit deri më këmbës do duhet ndoshta të bëjmë edhe ca shtesa. Si do jemi më të përgatitur për vullnetarizmin? Si do jemi ne me një database? Kemi qindra vullnetar, po siç e pamë kjo histori na duheshin mira. Si mund ta fusim këtë koncept në plan? Kështu që po ta shohim si një dokument dinamik, i cili na ndihmon si një platformë për të bërë këtë punë më mirë, kjo do ishte fantastike. Dhe për Kryeqytetin Evropian të rinisë 2022, Dafina e tha me drejt, kemi pak kohë të planifikojmë se çfarë duam të bëjmë. Ne nuk duam të bëjmë diçka artificiale, si ato pemat plastike ose lule plastike. Njerëzit duan gjëra origjinale, por origjinaliteti ynë nuk ka pse të jetë perfekt. Me imperfeksionet tona, ne mund të tregojmë se sa dinamik jemi dhe çfarë jemi duke bërë në secilën prej këtyre fushave. Kur them që çdo krizë është mundësi, kjo është jo vetëm për shoqërinë, por kjo është edhe për infrastrukturën, të jemi sinqertë. Ne kishim planifikuar që do të kishim një qendër të madhe rinore, po e dini çfarë, me këto 3 lagjet e reja që kryeministri ka propozuar në Tiranë, pra edhe pranë lumit, edhe në Kino Studio, edhe në Shkos, në fakt janë 3 vende ideale të marginalizuara. Po të rikthehen me arkitekturë moderne, me infrastrukturë moderne, dhe të kenë dhe këto që ne kemi pasur ide dhe ambicie, qendra rinore, qendra komunitare, kjo krizë është një mundësi për t'i dhënë jetë disa zonave që ta pranojmë. Ti thuash dikujt që e ke shtëpinë ose i ke bregu lumit, është tuj se fyse. Kemi filluar, ka filluar të ndryshojë, kemi bërë një shkollë të re, aty kemi qendër të re komunitare, ka filluar rehabilitimi urban, po imagjinoni tani këtë ta çojmë në Marsh të Pestë. Ne mund të kemi qendra rinore dhe që në fillim konceptimin e këtyre lagjeve, në vend cillemi si lypsa, ku do gjejmë një qoshk për një bibliotekë ose për ca të rinj që të mblidhen bashkë, ne duhet sillemi si triumfus. Dhe themi po, në këto zona, pjesë e planit urbanistik do jetë patjetër një qendër rinore. Do jetë patjetër terrene sportive, do jetë patjetër një hapësirë komunitare. Do kemi patjetër një vëmendje të veçantë dhe një buxhet veçantë për rinin. Ndaj do doja u thash këtë të lagjeve të reja për t'ju mprehur pak radarët. Ti ndezim gjithë radarët dhe për të thënë mund të jetë kjo e vërtet, pra kriza është edhe mundësi për t'i bërë ca gjëra që ndoshta kemi ëndruar dhe se kemi pas mundësinë, unë besoj që po, edhe mezi pres që ta kthejmë këtë gjithë në një histori suksesi. Dua të falenderoj shumë Stinën,
edhe gjithë donatorët tanë gjermanë dhe ata që kanë ndihmuar. Ne themi gjithmonë atë shprehje që ne duhet i vëmë parët aty ku kemi fjalët, pra nëse flasim për rinin duhet vëmë dhe fondet për rinin. Unë them tjetrën, ne duhet i vëmë parat aty ku kemi zemrën. Nëse kemi zemrën te rinia, atëherë realisht duhet të buxhetojmë për rinin. Ne po buxhetojmë për të përgatitur për kryeqytetin evropian të rinisë. Dhe më vjen mirë që Friedrich Ebert, që sigurisht mund bënte punë patjetër me më shumë vizibilitet, me më shumë vipa, me më shumë politikan, ka zgjedhur ndoshta të bëjë një punë, atë punën e milingonës, që ndoshta nuk ka shumë lavdi, edhe siç e shikoni sot nuk është se janë 20 kamera këtu, se thonë, ama se puna e rinisë këta janë e ardhmja. Me demek nuk kemi punë sot me ju, po hajde se do flasim më vonë, po fakti që kanë zgjedhur t'i vënë fondet e tyre modeste në këtë punë do të thotë që realisht ku kanë zemrën aty kanë edhe mundësitë e tyre financiare, kështu duhet ju falenderoj për këtë me gjithë zemrën. Megjithatë, ajo që do doja që të ndodhte është që të kalojmë pak kohë, ndoshta organizojmë një mini tur në gjimnazet tona, në fakultetet tona, edhe për ta shpjeguar planin e rinisë dhe pastaj në modelin e Tiranës, unë do doja që Durrësi ishte vendi i dytë. Si vendi më i prekur prap, kriza më e madhe është dhe mundësia më e madhe për të punuar me trindë dhe për të bërë aty një aktivizim. Dhe pastaj Kruja, dhe pastaj Lezhë. Pra, ta caktonte agjendën e shpërndarjes së këtij plani dhe të kësaj fryme, në fakt edhe agjenda e krizës që kemi. Edhe besoj që do ishte një mundësi fantastike për shumë prej atyre të rinjve që të rikuperonin edhe të rifillonin jetën. Në finale dua t'ju them diçka. Ky plan nuk është kontratë. Ky plan veprimi nuk është marrëveshje. Ne nuk jemi ortak. Dhe është shumë e rëndësishme të mos jemi ortak. Pra nëse është për të protestuar, do protestoni, lutem protestoni. Se nëse ne thjesht e kemi këtë si një mënyrë për të thënë, shkoj ju do bëni 5 projekte, ne do bëjmë 5 projekte dhe filmi mbaroi, nuk kemi bërë asgjë. Kështu që ne nuk po lidhim sot një marrëveshje aksionere. Ne patjetër që do jemi të gjithë kontribues, po kur diçka nuk shkon, do duhet të themi që nuk shkon. Dhe do duhet të përdorim çdo mjet demokratik për të thënë që kjo gjë do rregulluar. Dhe besoj ajo që mund vlej nga eksperienca e Tiranës, pra për t'ju kthyer asaj batutës, kur politikanët thonë rinia është ardhmja, është një justifikim për të mos u marrë tani me çështjet rinore, por për të marrë më vonë. Edhe ja kam thënë grupit, kur unë isha teenager atëherë, një nga filmat e preferuar ishte Return to the Future, Rikthim ke ardhmja. E ardhmja ishte viti 2015. Kështu që ardhmja ka një 4 vite që ka ikë. Nëse vazhdojmë me këtë mentalitetin, këta janë e ardhmja. Kështu që për atë punë, e ardhmja ka ardhur dhe ka ikë disa herë. E tashme. E kuptova rëndësinë e të pasur çunave dhe gocave të rinj në Këshillin Bashkiak, këto ditët e krizës që më është dashur ta mbledh Këshillin Bashkiak shumë shpesh, edhe për këto vendimet. Dhe duke shkruajtur ka i çati këshilltarëve, na duhet kuorumi, se pa 33-34 vota nuk kalohen vendimet. Edhe duke pyet disa nga aktivistët tam, o kryetar, po jam duke shërbyer te kjo menca te Lazgush Poradeci, jam te kjo ke Bregulumit. Shërbet darkën lër 5 minuta apo të presim se pa votën tënde nuk vendosim dot. Duhet vim te kjo pikë, që të jetë problem për çdo bashki kuorumi nëse çunat dhe gocat që janë me votë si përfaqësues të rinisë janë prezent. Dhe ju lutem, mos pranoni asnjë ofertë tjetër më pak se kaq. Po thatë, po rëndësi ka që na priti, bëm dhe një selfie dhe na tha fjalë të mira dhe foli bukur, edhe kjo mjafton. Jo, kjo s'mjafton. Se si jeni garnityr, nuk jeni pjesë përbërëse e qëndësishme qytetit. Ndaj dhe ftesa për qytetet e tjera, nëse Tirana ka bërë, për çdo kryetar tjetër bashkie, edhe për partitë politike që menaxhojnë qytetet, ku i ke çunat dhe gocat në Këshill Bashkiak? Janë si përqindje, aq sa është përqindja e qytetit, apo e keni mbushur vetëm me shoqëninë edhe shokët e partisë, edhe këtyre ju thoni hajde një çik më vonë se ju jeni ardhmja. Edhe do doja që nuk ka rëndësi fare, mund të keni bindje komplet kundërta politike me mua. Por rëndësi ka me qenë prezent dhe kur vjen puna, nëse të rinë do ishin partia më e madhe në Shqipëri. Po ta shohësh si grup mosh, parti me aq shumë antar nuk ka as partia ime, që është partia më e madhe. Kështu që po ta shihni veten dhe ta mendoni me këtë mentalitet që partia e trinjve është partia më e madhe dhe po të silleni me muskulin që të jep ky lloj numri i madh, atëherë besoj që nuk do jetë ditë e vonë ku të shohim në shumë qytete të Shqipërisë këtë përfaqësim të trinjve. Kështu që ju jam sot shumë mirënjohës, e vlerësoj jashtëmase gjithë punën që është bërë, e di që të bësh njerëzit bashkë, sidomos në Ballkan, është një nga gjërat më të vështira. Kështu që fakti që ja kanë mbrit kësaj dite që kaq njerëz janë bërë bashkë për ta koncentruar në një projekt, në një plan pune, në një plan veprimi, është një gjë absolutisht e mrekullueshme. Jam shumë krenar për ju edhe mezi pres që të bëjmë gjëra më të bukura bashkë. Shumë faleminderit.
Unë do falenderoja kryetarin e Bashkisë, zotin Veliaj, për fjalët e tij inspiruese, po dhe për mbështetjen që i ka dhënë gjithmonë rinis, duke pasur në fokus të politikave dhe strategjive të Bashkisë. Ne do të vazhdojmë tani me